IT Report, që del nga Oil Change International, e deri në korrikun e këtij viti, nga portet e Shqipërisë janë nisur 65 anije apo ngarkesa me karburante drejt Izraelit përgjatë këtij viti. Në anën tjetër, kur e shohim se në Gaza vazhdojnë bombardimet, vazhdojnë masakrat, gjenocidi, vrasja e të papajshmeve, deri më tani mbi 46.000 persona kanë humbur jetën, afër gjysme e tyre fëmijë, të tjerët gra, pleq dhe qytetar të tjerë. Pra, kjo vizit në Tiranë, me gjithë që ne asnjëherë nuk do të arrijmë t'i kuptojmë në esencë arsyet, po gjithsesi, dhe ato që të të bisedohet. Mund të themi diçka se çfarë kërkon ose çfarë synon Herzog nga, çfarë kërkon nga Tirana? Pas gjitha këtyre të mirave që i ka bë Shqipëria, të them të mira, pra që renditet e katërta nga shtetet të cilat e furnizojnë industrinë ushtarake përgjatë luftës, zdomen se një ndër arsyet kryesore që une isha të ardhjes presidentit Izraelit është edhe një falenderim gentlemanesh për shërbimet që i ka bë Shqipëria deri më tani. Po në Serbi pse atëherë, ndërlidhe diçka me këtë, po edhe Serbia së fundmi është zbuluar se është një ndër kontrabanduesit kryesor të armëve të ardhura nga vendet të tjera dhe të cilat me aeroplanet e jatit kalojnë nga aeroporti i Beogradit drejt Tel Avivit dhe aeroporteve të tjera ushtarake në Izrael. Falënderimi pra duhet të jetë, mendoj une, që është esenca e kësaj. Mund të ketë kërkesa tjera, si kur atëherë pas vitit 1929, kur krijohet Izraeli, ministri i jashtëm i atërshëm Izraelit kërkon nga Shqipëria, drejt për drejti nga Enver Hoxha, që të njeh Izraelin, dhe që ndodhë pasaj në 1929, ndërse në vitin 1952 edhe i hapin ambasadat e ty dhe veselit diplomatike, levizjet diplomatike midis vendeve. Pra edhe kësaj radhe mund të ketë një mund të ketë kërkesat të cilat ne vetëm mund të spekulojmë. Të spekulojmë, deri tani aty jemi, do mbetet për të parë se çfarë do të provojë kjo vizitë. Unë mendoj se ajo pika kryesore në këtë agjend është falenderimi për shërbimet të cilat Shqipëria i ka bërë deri më tani. Mirë, mbetemi pak te kjo figurë, zoti Bajrami, Isaac Herzog, dhe cila është pikpamja e tij politike dhe qëndrimet e tij ndaj çështjes palestineze? Dua të përmeni diçka që është e rëndësishme të dëgjojnë shqiptarët. Mm-hmm. Para se ti përgjigjen pyetjes direkte tuaj për Isaac Herzog. Të gjithë presidentët Izraelit, që nga vitin 1948, kur zgjidhet kryeministër president i atëhershëm Ben Gurioni, e deri te ky i fundit shohim dy elemente kryesore në bazë të cilave, duke u bazuar në leximin të modest, ta quaj, të historisë hebrejve dhe Izraelit, shihen dy elemente kryesore që i përshkojnë të gjithë presidentët Izraelit. Dhe ato janë: një, rëndësia enorme që shteti hebrej Izraeli i ka dhënë diasporës, mbase një numër i madh i politikanëve të lartë Izraelit vinë nga diaspora, sikur atëherë kur ka qenë të detyruar sepse s'kan pas popull, sikur edhe tani kur kanë mundësi të brendshme, por inkuadrojnë njerëz të fuqishëm, njerëz me lidhje të forta, njerëz ekonomikisht të qëndrueshëm, dhe i pusin në politikën e brendshme izraelite. Pra, presidentët izraelit i kanë dhënë shumë rëndësi diasporës, politika izraelite në përgjithësi, dhe e dyta, të gjithë presidentët
të gjithë presidentet, e posaçërisht Weizmann, e filluar nga ai, raportet e Izraelit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me Britaninë i kanë ruajtur si syt e balit. Nëse ndonjë nga kryeministrat përgjatë kësaj historie ka mund të bëjnë ndonjë veprim që e ka hidhëruar Amerikën, Britaninë e Madhe apo vendet vendimtarëse të perëndimet, kanë kërkuar vazhdimisht dhe u kanë krijuar probleme që ti shkarkojnë apo ti detyrojnë të japin dorëheqje. Pse e përmenda këtë rast para se të flasë për Isaac Herzog? Sepse thirrja ime e vazhdueshme, si gojarisht, si edhe me shkrimë, mbase një dy herë edhe me ju këtë në intervistat tona, që shqiptarët duhet ta lexojnë, kuptojnë mirë historinë hebreje dhe të shtetit izraelit, ndër ato elemente që mua më ka shtyer, ta bëj këtë thirrje shqiptarëve ta kuptojnë Izraelin, popullin hebre dhe politikën e tyre, është pikërisht politika e presidencës izraelite përgjatë historisë në raportin apo në krijimin e raporteve me Amerikën, Britaninë dhe shtetet e tjera perëndimore. Një ndër ata që ka vepruar kështu dhe vepron edhe më tutje, prej se që është zgjedh president në vitin 2021, është edhe Isaac Herzog, i cili vjet tani të vizitoj Shqipërinë. Mos të harrojmë, Herzog është i biri, djali i Qejm Herzogut, ish presidentit të dikurshëm izraelit, konsiderohet dhe është presidenti i par izraelit i lindur brenda Izraelit. Të gjithë të tjerët janë ose irlandez, ose të Ukrainës, ose të Polonijës, ose nga Gjermania, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga Britania, të lindur dhe studiuar atje, shkolluar atje. I vetmi që është i lindur në Izrael është Isaac Herzog, i biri i ish presidentit Qejm Herzog, dhe është i vetmi president i cili është djalë i një presidenti të kaluar. Ky president me një peshë të madhe politike dhe vendimmarrje, një ish politikan me karrierë, deputet për disa vite në Kneset, pastaj minister në disa qeveri, si të Olmertit, si të Netanyahut, e ka një përvoj të shquar në ruajtjen e raporteve të ndjeshme dhe të nevojshme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është po ky president i cili para në vitin 2016 më duket, ka paskërkuar shkarkimin e detyrueshëm të Netanyahut, i cili Netanyahu atë botë